Dan gjadoja fotot nga Google-i dhe ja qoja fotos se qfar doja, produktet. Ty personalisht, qka t'ka duk interesant, dhe me thonë, në fjallorin po e quajtë të Abdullahut prej... Fillimisht... Ose të rrethit besa edhe të familjarve. Fillimisht, po mendoj, në fillim, kur unë kërkoja produkte që t'blin të Abdullahut, nuk kuptoheshim, dhe me thonë, unë dan gjadoja fotot nga Google-i dhe ja qoja fotos se qfar doja, produktet, po flasë për perimet, për frutat, dhe me thonë, ndryshojnë emrat edhe me fotot Google-it, kemi funksionu një kod gjatë, ako ma na duhet her pasere me përdër Google-in. Apo, a? Edhe për pjesën tjetër, ashtë, jo, pjesa tjetër është e kuptushme, sepse e dalura ime në teren, pra komunikimi me gratë komunave të ndryshme, më ka bërë që të kuptoj edhe gjuhën e tyre, edhe dialekte, sepse ne flasim ndryshimi mes Tiranës dhe Prishtinës, por në të njëtën kohë edhe në Shqipërinë se je, është një ndryshim shumë i madhë nësë është dikush nga Shkodra me dikush nga Vlora apo Gjirokastra, pra është një dalim jashtë zakonshëm në të folër, pra kjo pjesë është sigurisht është pasuri kulturore, çdo kusht ke dialektin, po her pasere përballemi me disa situata që mund të na duken pak të vështira për si fillim, por e kanë atë funksionin e vetë. Pra tani unë jo, tani ndryshe nga Abdullah, unë e kam kuptuar gjuhën shumë mirë dhe e kuptoj gjuhën, sepse thash, punën të rëmë ka bërë që ti kuptoj gjitha, madje dhe gjitha dialektet e çdo komuna për qytetin në Kosovë. Qa kime nga thonë për fjallin gjemperë dhe fjallin pembe? Jo, ishën dy fjallë që njëra pembe, do më thonë, ishte disa fjallë i lidhja ma anglishtë, ose diçka pembe nuk e lidhja ma si një që. Edhe bashkë me një shoqe më tregon në një situatë, ishim në një konferencë dhe më thosë, shikora, vena drejtu të ajo vajza që ka një gjemper pembe. Dhe unë e shikoja dhe zdia cila është ajo vajzë që është me gjemper pembe, do më thonë nuk e dija se cila është, sepse ishim dy fjallë pa njohëra për mua, qovë gjemperi dhe pembe, pra ndaj, janë fjallë që tani sigurisht i kuptoj, por... Por fillemis dhe më thonë ka qenë pak e habiqme për ty edhe se këshën të gjuas një herë. Po, sikur për shambull ne që e keni golfi. Golfi, po. Pra golfi më su du me thonë, mi thonë markës të makinave, exakt. Që golfi nga të folë për rolka, nga rolka, i thojmë. Po, po, pra ndaj përdoret Google-in këtë rast, dhe më thonë me fotot Google-it e funksionat. Po, sa kena ndryshime në zakone edhe në kulturë, Rovena, si pas teje? Unë mendoj që kemi ndryshime në zakone, ne do më thonë, gjithmonë më shumë ndryshime zbehen, sepse edhe vetë në përqytete pjesa kulturore po zbehet, pra nuk janë tasmat mdhaja si më para, nuk janë veshje të rënda si më para, pra kemi një zbehje nga aspekti praktikave të traditës. Unë po flasë momenti kur kam arë në Kosovë para 12 vitesh, atëhere e ndjeje një ndryshim shumë të matë kulturës. Ndryshe nga Tirana, në Tiranë përgjësi, logika është një familje e vogël, më funksionale, edhe të lidhë shumë me njëri tjetërin.